Në kuadër të muajit tetor që njihet ndryshe nga të gjithë si muaji i letërsisë dhe i arteve, Gjimnazi Muarrem Çollaku organizon një bashkëbisedim me nxënësit në bibliotekën e qytetit Mitrush Kuteli. Në aktivitet morën pjesë nxënës të gjimnazit, mësues të letërsisë por edhe punonjësit e bibliotekës. Në këtë bashkëbisedim nxënësit folën rreth dobisë që ka libri Njihet dhe më pas lexuan poezitë e tyre të krijuara ndër vite. Ata lexuan edhe poezi të shkruar nga autorët Porat e Car, poezi që tashmë gjenden të botuara në 10 libra. Printon rrethohemi nga një dinamik ndryshe. Por sërish arrim të gjej kohë për të plotësuar veten dhe mënyra jonë më e mirë është libri. Padyshim që ndërtuar